أستغفر الله انا فرت سوفت نظر انا عندي تشوف غورن يا ربي انا سجرو بلور لا اله الا الله في غمبيري عليه السلام كفا كتب وري انت تقرشت بار زقرشت بار سكا دريت دريت عبور تشتميلي Drita vore të është namazi Drita vore të është punë e mirë që ke po këtë një Në varë ka tërë Këtë vore ka thaë në lehi sëllam Tërë Ka rëzirë të Dhe atë e gushtur njëri ju Këtë bojët azab I dikujnë Allah janë zërën vore Janë dreqat Lajla Nuk e dim që a bënë zëgëti me një Nuk e dim A është i knaqër E Të knaqëm të keshëm E tjaroj me dhe vetës Apo është i hidhërëm kuku për një E në dëllën Allah Nuk e dim Nuk e dim që a bënë zëgëti me një Me kërë dalën për ati A në japë libër Dorën e djallë Apo Në pli për ndohën Nuk e dimë në thëtë Allah Më këni pasë për dënja për e Apo në thëtë E ke pasë për mu e rëmije Allah në fërësof të ndinë Allah së di Allah në fërësof të ndinë Allah në më shërë Në nëjë falë gjënëhet Në nëjë për nërë për të mire Allah në më nësovë gjënëhetin ja Rabbi Në në bëhë të haram gjënëhetin Në nësovë të ju Në në kujna me ndëru gjënëhetin Së kemë të kanë Në kujna me sabër në gjënëhetin Në ndaj lukëtë më Allah në me në falë Në me në bëhë haram në gjënëhetin Fëtyra Ja Rabbi l'alemin Edhe prindve ton Të cilët në kanë nduku E për neve janë lutë shumë E janë kujtis E kanë boqmas E prindve prindërve ton Tanë të muslim Që kanë rujt këtë din Kanë vdek për këtë din E kanë gjendje me dhanë shpirtin për din Sa njeri o prej dhe gri për këtë din Sa njeri është hargju për këtë din Sa njeri është rrej për këtë din Sa njeri është bërgosër për këtë din La ilah illallah Veç Allah Veç Allah Po ishë përblenë zëtë Lëmë të ta për veti Allahu Na më shërë uftë jarë